Agjencia e Prokurimit Publik ka mbyllur procedurën e tenderit për lotin e parë të UNAZ-s së Tiranës, konkretisht pallati me shigjeta rreth rrotullimit Shqiponia. Zyrtarisht nuk ka një njoftim nga ministria apo autoriteti rrugor lidhur me kompanitë që kanë marrë pjesë, por Vision Plus ka mësuar se në tender janë paraqitur 8 oferta nga kompani shqiptare ndërtimi. Ajo që vjet re është se pjesë e tendrit është edhe kompania Gener 2, e cila ka dhënë një ofertë pranë fondit limit prej 2.2 miliard lek. Bëhet fjalë për lotin e parë 1 kilometër të gjatë ku përfshihet nyja e sheshit Shqiponia. Gener 2 përfshin akuzat të forta lidhur me skandalin e këtij segmenti rrugor, ku tenderin e parë fitoi kompania DH Albania me dokumenta tërsisht të falsifikuara, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas këtij skandali, zëri i Amerikës ngriti dyshime të forta se pas kompanisë DH Albania fshihej firma Gener 2, pronë biznesmenit Bashkim Ulaj. Edhe pse prokuroria nisi hetimet për të zbardhur këtë aferë korruptive, deri më tani nuk ka patur asnjë rezultat konkret, madje nuk është arrestuar as administratori i kompanisë falsifikuese, 26 vjeçari Avdiol Dobi. Ndonse tenderi u hap për herë të dytë, autoritetet vendosen ta anullojnë procedurën pasi ofertat e paraqitura nuk plotësonin kriteret. Kjo është hera e tretë që kjo procedurë ritenderohet. Tashmë Komisioni i Vlerësimit të Ofertave ka nisur punën për verifikimin e dokumentacioneve, si dhe pritet të shpallë në ditët në vijim fituesin e projektit më të kushtueshëm dhe më të debatueshëm në vend.